Presidenti francez Emmanuel Macron e refuzoi dorëheqjen e aleatit të tij, kryeministrit Gabriel Attal. Presidenti i kërkoi Attalit që për momentin të vazhdojë të mbetet në krye të ekzekutivit, në mënyrë që të ketë stabilitet në vend, tha zyra e Macronit. Attal njoftoi më herët se do të jepte dorëheqjen pas balotazhit të së dielës, që solli humbjen e radhës për grupin e tij centrist. Bashkimi Kombëtar i Lëpenit shpresonte për një fitore historike pas triumfit në Breslënës në raundin e parë të zgjedhjeve të përgjithshme në Francë. Mobilizimi i partive të qendrës dhe të SMAJT-s ja pren hovin ekstremit të djathtë, duke e spostuar në vend të tretë, por ndërsa presidenti Macron mund të marrë frymë lirisht që frenoi hovin e Marine Le Penit, ai sërish gjendet tani në një situatë jo dhe aq të volitshme. Fronti i ri popullor i ekstremit të majt llogaritet të ketë siguruar ndërmjet 172 dhe 215 vende në parlament. Alianca qendrore e presidentit francez doli e dyta me 150 deri në 180 deputet, ndërsa partia e Le Penit përfundoi papritur në vendin e tretë me 120 deri në 152 vende. Kjo do të thotë se asnjëra parti nuk ka fituar mjaftueshëm vende për të arritur një shumicë absolute në parlament, çka nënkupton se tani parlamenti francez do të ndahet në grupe të ndryshme politike me qëndrime diametralisht të kundërta për shumë çështje dhe me pak histori bashkëpunimi. Kjo situatë, sipas ekspertëve, mund ta zhys politikën franceze në kaos me javë të tëra diskutimesh për të përcaktuar se kush do të shërbejë si kryeministër. Franca sa kaq do të pres lojrat olimpike të verës në Paris duke filluar nga 26 korriku, se kur do të formohet qeveria e re, kjo është një nga të panjohurat më të mëdha të kësaj nate zgjedhore.